Faleminderes. Zotërizet, Izet Meqiti, mikuin, që organizove këtë eveniment për nder të humbjes të madhe të shpirtit tim, të gjysmës të shpirtit tim, shpatit. Të është të thoni, po pse nuk jam gjendje të flasë sot. Unë 22 vjetë kam ligjeruar, por sot ndjej një emocion që kur në jetë nuk e kam ndjerë. Dhe e din gjitha nanët të cilat e kanë humbë fëmijën e vetë. Por në një aspekt tjetër, jam shumë e krenare dhe e lumtur, si që thanë të gjithë dhe punëtoria, që pata lindur, pas kam lindur një djalë, jo vetëm i imi. Shpati pas ka qenë djali të gjithve, i të gjithë juve. Ju e pas keni dash shpatin të gjithë dhe unë nuk e kam ditë se pas keni dash turkat shumë. Ju falemnderoj të gjithve. Le të prehet në paqë, le të jeti qetë atje, pas i vitin e fundit nuk ka qenë i qetë. Dhe kjo ka qenë një parandjenjë e gjithë neve, që jemi shqetësuar si familje. Dhe lutë Zotin, me lutjet e mia, më të fuqishme, që të mi ruaj fëmijë tjerë pasi unë kam, edhe dritat e tjera të syve, Albinin, Jehonën, Niprit, Roelin, Selvien, dhe të gjithë mbesat dhe Niprit të cilët do të më mbajnë të gjallë në jetë, ta vazhdoj jetën, nëse kam jetë më tutje. Faleminderes shumë. Le të prehet në paqë dhe në parajs, në lulen e xhenetit. Faleminderes.